Mundet me ndodhë që atë kohë shqiptare dhe që t'i brin djem nacionalista. Nuk mundet, nuk mund djem, unë nuk i takoj as në atina grupit të Albinit, që i quhen vetët marksista, leninista. Ti a je me Albinin Pasalidja jo? Jo, s'jam, bre burrë, unë s'jam ko, as jam kurrë me Albinin, po Albini e ka mirë, ta kanë keq. Se Albini o djallë më i forta, ti po jetë që sajt ka ta ka shliru e Lumir Abdixhiku, ose Dada Razi Lladrovcit edhe Lubomiri i Preshevës. Ti ka do qysh dusha, ata kanë shliru që ta dy Albini. Në rëmë në vend të sene, pa falësisht kur a jam me Albinin atë jam, si t'jau tregoj shty në të këtë. Që kjo është realiteti, këta të shojnë, je bon me vend. Për burrë dhe sa është ajo heq. Dere që tash mirë kalu, s'na ngutë si kërkosh as sarba, as kurgjo. S'kanë me të ngutë kur, edhe kjo vend këtu, këta, qatë ditë që ta morën shtetin këta, se këta në fushat ju ndalë, na ishin mas Grenellit në Amerikë, me i thonë një mëna të rrëzojmë Albinin, 1 miliard flasin mjetet e informimit i ka dhonë Serbia me rrëzu Albinin, ta thënë një me Serbin, me rrëzu Albinin, para me nërë bërë qka flasin, po si e në tokë të bukë, so burë, pasha Zotin. 1 miliard i ka më, pse more 1 miliard mi dhonë me si ka ka me Albinin kë, le miliardin të në gjep, vepro tjera punë, puna tjera punë. Këto janë marifetet e flishta që njerëz shiten për.